Një ngjarje as pak e hishme kanë ndodhur në përputhen në puntatën e së hënës. Pas publicitetit, moderatorja Bora Zemani tha se Hyseni është larguar nga studioja prej një incidenti i cili do të sqarohet në ditët në vijim. Për të qenë në hap me showbizin vendor, bëni subscribe kanalin BIS. Nuk u kuptua asgjë çfarë ndodhi, por Hyseni nuk ka ardhur në studio në dy puntatat e fundit. Nga burime të ndryshme, mësohet se ka ndodhur një konflikt konkretisht mes ti dhe Brunës. Arsye mendohet të jetë Alvisa. Kujtojmë që Alvisa është ishe dashura e Bushit, por në emision ka shprehur një pëlqim për djaloshin simpatik Brunon dhe ju vetëm. Si duket Hyseni ka akoma ndjenja për konkurrentën e përputhen dhe kjo gjë mund ta ketë çuar edhe në konflikt verbal, pastaj ka agravuar në dhunë fizike. Flitet që konflikti ka qenë shumë i ashpër, ku është dashur ndërhyrja e sigurimit për të qetësuar situatën që ai të largohet nga Top Channel. Publiku është shumë kurios të di se çfarë ka ndodhur në të vërtet dhe pse Hyseni është pezulluar nga programi më i ndjekur në Shqiptari. Në rjet po qarkullojnë disa video që tregojnë momentin e arrestimit të Hyseni, por që ende nuk janë të konfirmuara dhe pritet vetëm në reagimin e tij zyrtar.